Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Zbulohet biseda e fundit e Huwaida El Sayed para se të ndërronte jetë. Këngëtarja e njohur shqiptare Irma Libohova në një postim në Instagram shprehet se sot është një ditë e trishtë dhe nuk mund ta besoj lajmin për ndarjen para kohë nga jeta të Huwaida El Sayed. Balerina dhe ish moderatorja mësonte se vuante nga një sëmundje betejën me të cilën nuk e ka fituar dot. Ajo u nda nga jeta mëngjesin e së martës në një spital në Luksemburg. Ja çfarë shkruan ajo. Uhu, çfarë dite e trisht, sa po e lexova lajmin. Ky është çati i fundit. U presh në paqe e mira Huwaida, edhe pse s'dua ta besoj, shkruan Irma Libohova në Facebookun e saj. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.